Hajt atje këqohat pulën e zezë, merë një si thupër ose një diçka, e veç qo ka dale, prekja kryta ja qohet, këqyra ka vo për funi. Ku o gjeli? Që gjeli qëtu koka? E. Tu i ti si drejti. Yeah. Ue. O, sot se sa nëzet. Ah, ja nisi. O, Ylle! Oh, oh, Që të kush vjen më ka ule duk si sonte? gjeli, o, zot me trauma më ka lënë. Nin, Ha? që me këto shkën të leo pasun të e mjel. Mos o smut, shkja na i sen që kjo pulë që shko ka bo. Ja, vetë ka. I ka dalë ai farë Që ke ki që aty, e merr ato, ulesh aty dhe e mjel për me lopën. mjela. Kurse Ta mon Andrea, ma vonë. Ma vonë, hajde. Veç një vo. Okej. 7 do më thënë krejt. Jo me qikat e mija që të dojla pak. Bijat e fisit. Ja me qikat e mija, nuk na nal policia. 2 metra, E, 150 kubik. Po, që të kuqe. Qysh 250 kubik. Nuse të rogovone, qysh janë ma të mirat? E madhe, E madhe, e Po, që të gate, shnush. kuqe, dera se të zajke. Kuken për dy kolona bad. Po, E, hajde, hajde, hin pak se ke do është më ardhë. E, hajde thash. po. Të lopë nuk guxojmë asnjëherë për shembull me shku të shtalla, pa fol me agajn. Për shembull ki diçka e vet. Jo, më veç për qef shkova, jo për adin. Jo s'na lojnë, as për qef s'na lën. Okej, Agaj është shumë preciz në vendimet e veta. dakord, që ja nisi me djeg, bile. Do të me vetë, për shembull, në momentin që të thotë me shku, Po. na shkojmë. Në momentin që të thotë mos me shku, s'shkojmë. Okej. E qëta që të që është? Respektojmë. Më thejë kujt këtë pajama. Kush është? Bari është ata. Ta është bari, ke kem edhe do bari që atje që e kemi qitë. Në fakt, koka e paskane. Koka hek ata bari, s'di që ka bo me ta. A? Ku ata? Që ty e kum, që ty e kun ata bari. Që e kum lonën e. Ku me ditë pas kanë hek. Që kjo qërë ke hic ka dhej, që kjo yll. A? Që kjo pemë, hic ka dhej. Ja, Me marrë dhe dhej me musha. s'kem ku e marrë, veç do të me këshyr. Qëto do të me pastru këto ditë. Kanë? Me qka me pastru? Me qizme, do të me lënë me hekujnë, po është një, është veç një peshk mrena. Veç një peshk është mrena. E qëta të piha ku janë? Ehm, të mrena. A ti shtrojnë? Më duket se mrena janë. Janë të erë ballë. Për tjera. Veç të këshyre ku janë këta. Basta Nossa, in the house. nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Nenushka, nenushka, assim você. Ana. Shesh me më kanë dalë. Më shumë. A e ke qu në gjashtë qëta? Po. Bad girl in the film, a je, si kam big mamën ku je, mos lypti kaq shumë detaje. Pa puna, pa ka. S'ku kam thënë jo. Hala fillimi. Unë që tha, o mërzita. Po kam që me thonë, kur t'janë no. sfidat ki me thonë, Sa sillen asi budall me. Yes, shire. A është. Ku i lash cigaret nuk di ka. U myte ty, a prapi hube? Se di ku i lash. Grant mi ka në vjellë apet. Për jashtë. Nuk di që për që. Jashtë ose të dhoma, nal. Mos i len gjithë ka të cigaret. O, trunin. Vërtet. Në një këngë na e lëshoni këtu, apo? Jo, valla Alba. Kur po kërkoj edhe unë më kry punë, nuk po kryen që s'po du, kështu që nëse doni jo kryni, lypni në Prime do dale, realiteti. S'ka lidhje Alba, nuk po më vyn realiteti. Po më vyn përgjegjësia Alba. Ke drejt, të kërkoj shumë falje për sot. Jo, ta më puna më sanin. Po kom qef me koni drejt, se kur të shkësh te fakiri, për shembull kur ti jesh këtu, kur delsh me pi një kafe, kur të rish atje, besoj që edhe mundesh me kry një punë. Ha? Besoj që edhe mundesh me kry një punë. Atje thjesht shkova ula, s'bëra asnjë gjë. Po. Nuk pat ku me ditë naj Se shkova në diell dal pak. Nuk pat ku farë punë, ku me ditë, veç pat me ngrejtë ta pa pas të ti, po e kryva unë. S'ka lidhje. Fal shumë. Në sa një nejtë. Nesër do jetë ndryshe. Do ta kompenzoj edhe këtë sot. Shpresoj, ja s'ka Po lidhje. pa më që kryva unë, thotë, unë e lava dhomën e Po, gjumit. po veç pak pret I bre, poshtë, si unë e mos ma gabova, diti, falëm, ç'e bëri unë e ç'e? gabova. Basta e kryti dhomën e Sigur gjumit. thush më prime pastaj që. Nesër do Jo, ta kompenzoj edhe s'ka këtë sot. Jo, Inshallah jena rahat edhe nesër. pasha nuk është zotin si sot. harraj ka herë, jo, Thuj këtë dush. Mos tani, unë s'jam fare kështu. Tip kërkusit. Nesër do shkoj edhe te stalla, nesër do pastroj edhe ti në shihesh shtëpi. në kamera. Ta bëj edhe bukën. Ti shihesh në kamera. Më pëlqen që e mendon kështu. Po de. Ke fillu me mendu si unë, bravo. Po normal shihesh në kamera që e ki kry. Basta e kry ti dhomën e gjumit, nejse unë e gjysën e ngre... Ja, e bërllokun ja kum kry unë e krejt. Po. Po, ky e kryti me, me ato me... Me lava, me ilaç. Me la, ilaç. Banjën e kryta unë. Kjo pjesa e punëve të shtëpisë e stallës sikur ta marrim vëmendjen e gjysmë ditës, sa s'jen mendje fare me bë muhabet të tjera, vetëm muhabet punë shtëpish. Sa bezdi kam këta muhabetet e punëve të shtëpisë. Po pse Alba? A menon që debatet për shembull mund me çu një njeri shumë përpara këtë? Ha? Po supozoj. Menon që debatet mund me çu. Jo, muhabetet e punëve shtëpisë më mblodhin kur i dëgjoj. Jo, jo se për juve, jo, jo. përgjithësi e kam për vete. Po pse dush mi ngu muhabetet e shtëpisë Alba për shembull, nuk po flas për veten. Po. Kur një krye fermer ta jep një detyrë, kur qaj nuk po flas prapë edhe për sot. Kur qaj krye fermer, në një ditë o kon fermer joti që ti e kon krye fermer i tij. Jo, të kërkoj shumë falje, Jo, nesër nuk ta jam ka të kompenzoj, thënë po. për këtë aspekt. E, nuk jam ka të thënë për veten. Edhe unë të kam vlerësuar unë e- shumë ty për atë gjë. E di, faleminderit. E unë e di e, që Alba, për shembull, ti ki pak një të keqe, më me thonë, është s'është e keqe, po unë e e quj që unë kur të them për shembull Alb krye që të punë, nëse Nuri ose dikush që ti s'ki muhabet me të, qohet edhe thot, ha, të shtini yllja, ti e krijon atë natën edhe nuk e kryen qatë punë. Si? E krijon Çfarë inati Për shembull, krijon? e krijon një inat që Me pse, kë? pse të tha Nura që ylli ylli të jepi një punë. Për shembull, unë edhe ti jemi kështu. Jo, unë dua ti të ma thush, jo Nuri. Po, po unë tash si besoj nëse- Nurit asnjë fjalë, Jo, kjo tash- është puna që unë tash thjesht si nëse besoj. Nuri, nëse Nuri, ose dikush që ti nuk i muhabet çohet pe atje, edhe thot, ha ta jepi ylli, ha, ha të më kry, çu më kry, shpejt më njëherë. Kjo është Është mungesë uh, sjellje nga ana e saj, po unë se krijoj inatin me ty, unë thjesht me atë nuk kam nuk është që kontakt. e krijon inatin, po e krijon O Ylli, unë nuk merrem me inate me këta muhabete boshe. Kur tjetri tregon mungesë respekti, kështu siç bën ajo, unë thjesht nuk mbaj shoqëni dhe nuk ja dëgjoj fjalën për asnjë gjë. Nuk ka lidhje me inatin, ka lidhje me respektin një radhë parë për vete. Alba, Ty si do të respektin- vinte të t'jape urdhër dikush në mënyrë të tillë sikur me qenë fëmijë 10 vjeç? Unë ma sa di jam 28 vjet, nuk kena lind dje. Jo, Alba. edhe kam një respekt për veten. Dhe një njeri Po. që sillet kështu, unë në mënyrë absolute nuk do ja dëgjoj asnjë fjalë sa do të mirë ta ketë. Po, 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 Kjo s'po është më fakt kupton mënyra ti mu, sjelljes. Nuk po më kupton. Dhe nuk mbaj inate unë për gjëra të tilla. Unë me Nurin e kam diku tjetër, nuk e kam të punë të shtëpisë dhe mënyrën se si sillet kështu. Se edhe mënyrën e sjelljes kështu ajo e ka që e tregon veten e vet, nuk është se më tregon për mua. Po, po, jo, unë jam ka dal, unë jam ka thënë tjetër çka. Për shembull, nëse unë ty të them Alba, Po. krye që të punë, edhe nëse Nuri ose Big Mama Di ose ka kush po do që gjitha. është, jo, kush do të po. Po. Vlerësoj, nuk është që hubi. Nëse Nuri ose dikush që është që atje dhe ti s'ki muhabet me të. Aha. Nëse ai inkuadrohet pi atje dhe thot, ha ta jep ylli, ha të krye, krye, ha, krye shpejt. Unë s'kam inat. Jo, nuk është që ki inat, unë e Po keq çfarë ka? interpretova. Edhe tani ti nuk e kryen me njëherë, ti e merr sikur që o ka të shtin ai ose diçka. Jo, S'ka zot lidhje thot. çka të thot ai. Jo, po zot, po kur e kam marrë unë një herë tillë, unë kam thënë direkt ose ja direkt tani, ose në rast se kam qenë duke e përfundu pijen, e përfundoj pijen, çohem, rast se kam qenë duke e përfundu muhabetin, e përfundoj muhabetin 2-3 minuta, çohem, se ti kur më jep mu urdhër, edhe në përgjithësi tjerët kur japin urdhër, nuk do thot patjetër në sekond çohet. Robi çohet Jo, për 2 jo, minuta, për 3 normal. minuta, për 5 minuta. Ama jo se e bëjnë ata situatën e tillë, ato e tregojnë vetëm veten e veten dhe kulturën e vet. Po. Edhe unë në asnjë moment nuk ndikohem nga sjellja atyre për atë lloj gjëje. Unë e vazhdoj terezin time, tempon time, gjëjën time. Rast se kam një pije ta përfundoj momentin kur më jepet urdhri, e përfundoj pijen e bëj. Rast se kam një muhabet me e përfundu, e përfundoj edhe e bëj. Nuk ka lidhje fare me sjelljet e tjerëve që i bëjnë me qëllim këta gjëra me kast. Po po Alba, jo, më ka të kuptojnë shumë mirë. Po në momentin... Nuk ka lidhje fare inati këtu në këtë. Ngam. Ngam. Po në momentin... Në momentin që na jemi Ja ka spionja, punojmë. erdhi, kaloi dhe i përcille muhabetet tani. Na, kur punojmë së bashku, unë gjithmonë em, nuk është që unë e du me nxjerr polemika ose debate, derisa jam kryefermer, me të shti ty me dikën që s'fol, me të shti në kuzhinë. Unë e Jo, po dush bëje, për mu nuk është as pak problem, ta Jo, them drejtën. gëm, nuk është që unë e përfitoj për aty në pjesëve. S'është që përfitoj. Shumica një, shumicën e njerëzve unë e kom kuptu vetë veteu këtu që i shtin njerëzit që s'flasin në mes veti ose i kanë dinamikat në mes veti për debate për këto. Unë nuk jam qasi personi, nëse du me bo, e bëj. A, Po do nuk them jam diçka, qasi e di ku është e personi. Hmm. mira edhe asaj gjëje, sepse ë, njerëzit këtu krijojnë debat njëri me tjetrin, Po. debate që edhe zihen edhe bëhen, përveç atyre ekstremeve që janë pafalshme. Si unë që kam rastin me Big Mom me Nurin, që më janë prek te familja, që për mua është kështu i patolerueshëm, nejse, flas për tjerat. Tani, ti kur i përzin dy palë që nuk kanë shumë raport mirë, momental, me njëri tjetrin, duke u marrë njëri tjetrin, duke e ndihmu te puna, automatikisht nis ngrohet nga pak muhabeti, pa plan. Po ngrohet. Te ti me Big Mom nuk ka pasur ngrohtësi të muhabetit. Por na A, po me mundësi nëse më... Po. Hej! Hajde ka! Pes bre. Maje me ku, ku keme muhabetin. Pëm. Daj ka! Hej ka! Si vërtet Dana, e merr çapkën e ikë. Që ka bo dje Dana aty të, të stalla jashtë? Në ke parasysh që është ajo dheu i zi aty jashtë? Ja, të shkoj aty të Ta mezi presin që të flasë unë diçka, i përgjojnë muhabetet nga dritaret dhe shkojnë i diskutojnë pastaj aty mbrënda. Që as nuk më intereson fare.